Kabina të reja telefonike për Tiranën. Rreth 300 kabina telefonike do të vijë në shërbim të qytetarëve në vendet publike në Tiranë. Kabinat e reja sapo kanë ardhur nga Greqia dhe së shpejti do të vijë në punë. Sipas punonjësve të Telekomit, këto kabina do të përmirësojnë më tej shërbimin e telefonëve publik në kryeqytet. Por një pjesë e këtyre kabinave do të zëvendësojnë kabinat aktuale që do të shërbejnë në qytete të tjera. Sipas teknikëve të Telekomit, këto kabina ndryshe nga ato aktuale janë të një cilësie më të mirë, ndaj koha që ato mund të jenë jashtë përdorimi do të jetë më e vogël. Gjithashtu kanë mbërritur dhe një sasi e re prej 2 milion kartash telefonike që aktualisht po regjistrohen në kompjuterët e institucionit. Gjithashtu është vendosur që kompjuteri regjistrues të vendoset në zyrat qendrore të institucionit pas skandalit të fundit ku persona të brendshëm kanë ndihmuar për hedhjen në treg të kartave telefonike të vjedhura në Durrës.